kërkes. Kërkesë kona për të përmbyllur kërkesën tuaj procedurale. Po. Po them kaq, vetëm kaq. Standardi është standardi i atij që ka thënë këtu dhe është kryeministri juaj gruas time Tihani atë. Ati që ka thënë Palaço, ati që ka thënë mbu këtu në këtë sallë, keni qenë të gjithë bashkë me radhë që populli është si ai, që s'dua ta them. Edhe këtë standard mos ma imponon mua ati. U preket i për budallëj, kush ai s'është dënuar kurrë. Pikërisht këta. Edhe më na vendosni këtë standard. Kush i ka thënë? I keni me zojmë në figurë, e s'keni guxuar t'i thoni gjustafe. 20 herë Palaço ka thënë këtu, një kolegu të opozitës. Kështu që po them, më lejoni të vazhdoj fjalën time që me që ma dhatë, edhe s'keni dhe të pristi kohën. Kështu që për të vazhdojnë më tutje, që është e komisionit e dimor, pra është një mohim i cili ju ngarkon me bërisi shumë të rëndë, ligjore dhe kushtetuse. E dyta, është folur duan të justifikojnë e të thonë që zhurma bëhet për 21 janari. 21 janarin këta e kanë graduar, i kanë quar kryetar bashkije. 21 janarin skapi i tyre, spaku i tyre, nuk e mori asë në konsiderat.